Zbatimi në praktik i disa dispozitave të kodit zgjedhor, si dhe në tërësi përgatitja dhe administrimi i proceseve zgjedhore, kanë treguar se është e nevojshme të rikonsiderohen rregullat mbi ushtrimin e së drejtës së votës për një kategori personash me aftësi të kufizuara, veçanërisht për ata të cilët nuk kanë mundësi të shkojnë në qendrën e votimit, përgatitjen e listës së zgjedhësve, si dhe organizimin e qendrave të votimit, kushtet, kriteret dhe afatet e regjistrimit të një partie politike si subjekt zgjedhor, procedurat, kushtet dhe afatet e regjistrimit të kandidatëve për organet e qeverisjes vendore dhe atyre për kuvendin, kushtet për ndalimin për të kandiduar dhe për të zgjedhur, pasqyrimin e fushatës në radio dhe televizione publik dhe privat, procedurat dhe afatet e numërimit votave dhe nxjerrjes së rezultatit të zgjedhjeve, procedura dhe afati për shpalljen e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve për kuvend dhe për organet e qeverisjes vendore, procedura, afatet dhe organi apo organet kompetente të shqyrtimit të ankimeve zgjedhore, procedura dhe afati për regjistrimin e vëzhguesve partijak dhe atyre jo partijak, të drejtat e vëzhguesve partijak dhe atyre jo partijak, financimi i procesit zgjedhor, sanksionet administrative për shkeljet e legjislacionit në fushën e zgjedhjeve. Mbi personelin që mund të angazhohet në aspekte të ndryshme të administrimit të procesit zgjedhor.